Për shëndetit që të gjithëve, unë jam Albana dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të kemi një video me pyetje dhe përgjigje. Po, keni shumë të drejtë të thoni se kush t'i bëri ty këto pyetje, sepse ne s'ti kemi bërë. Keni shumë të drejtë që ta mendoni këtë. Por mua më ka bërë tag Sara Koçi dhe unë do të bëj tag gjithashtu tre youtuberët e tjera që ta vazhdojnë këtë video derisa të arrim te youtuberi i fundit fare që mos ketë kujt i bëj më pyetje. Domethënë, kjo është një lojë apo nuk e di si mund ta quaj, por që realisht është shumë interesante. Janë 30 pyetje të njëjta që do të përgjigjen shumë youtubere. Kështu që un kam marr bllokun, i kam shënuar të gjitha këtu dhe tani do të filloj me përgjigjet e tyre. Pyetja parë. Mosha juaj. Mosha ime është 23 vjeç. Për një muaj bëj 24. Pas këtij viti nuk do ta them moshën time. Faleminderit. Pseudonime apo nicknames? Normalisht si çdo njeri human në këtë planet, se mos tu në Shqipëri nuk ka vetëm një pseudonim, po ka shumë. Kur kam qenë e vogël më thonin shurruthu dhe nuk kuptoj pse. Tani që ta mendoj do ta pyes dajen tim, sa ima më thriste kështu. Por kam edhe kështu banush, syn, gjëra kështu cute. Ku ke lindur? Un kam lindur në Tiranë. Por babin e kam nga Korça dhe mamin e kam nga Tirana. Prandaj them që jam nga Korça, por kam lindur në Tiranë. A ke motor ose vëlla? Ndjekësimi të rregullt, e din shumë mirë që un kam dy vlezër, një më të madh se un dhe një më të vogël se un, Romin dhe Egin. Shenja e horoskopit, un jam një shigjetar, domethënë. E kam marrë vesh shumë që jam shigjetar, sepse jam e ditë lindjes 21 dhjetor dhe është, domethënë disa e thonë që është shigjetar, disa e thonë që është britjap. Dhe un sidukut kam marrë të dy shenjat. Kokë forcim të dhe ka marrë nga britsjapi. Po nëjë, se kjo nuk është të ka shumë rëndësim, pëlqen më shumë shigjetari dhe them që jam shigjetari. Kola apo Pepsi? Normalisht që kola. Por edhe Pepsi në pinu, ka mankesa, jo. Whisky apo tequila? Asë njërën, unë nuk e konsumoj alkoholin. Se kam konsumuar asë njëherë, nuk të konsumoj asë njëherë. Ushqimi preferuar? Për të në vërtetën, nuk e dinë se kam dhe një ushqim të preferuar, sepse i haj që të gjitha. Por kohët e fundit, po konsumoj shumë salatën qesar. E di që nuk duhet të ha shumë, por ato të nona, të tegu e bëjnë shumë të mirë dhe realisht më pëlqen shumë. Po them këto. Hynë fasulja këtu. Po mirë, nëjse një ka këto të tyja. Çfarë pini në mëngjes? Uj, besoj, edhe uj harroj të pi ndonjëherë, por uj. Rrallë herë pi qumësht. Stina e preferuar? Normalisht, dhjetori është dimër, është dilinja ime, jam fesat e fund vitit, është e atmosfera më ngrohtë e kështu, që dimër do thoja. Por edhe vera normalisht më pëlqen sepse marrim ato pushimet edhe qetësohemi nga rutina që na ka kapur për një vit të tërë. Kështu që edhe vera edhe dimri. Sa e çuditshme, jam shumë e sigurt që një pjesë e mirë ka thënë vjeshta dhe pranvera, sepse çeli lule dhe vjeshta bien, po nëse unë jam këto të dyja. Hobi preferuar. Nuk e kisha menduar këtë pyetje për të vërtetën. Nuk është se kam shumë kohë që të mere me hobe për të thënë ato që është, sepse pasi dal nga puna, e vetmja gjë që dua dhe është të shtrihem dhe të çlodhem. Por nuk e di të them. Më parë mund të kem pas aktivitet më shumë. Kam qenë në kurs volejbolli e gjëra të tilla kështu. Po, nuk e di që them, realisht. Të rikot, që e të hobi të rikot? A keni tatuaje? Jo, nuk kam asnjë tatuazh, nuk mendoj se do të kem. A mbani syze? Syze dielli, po.
Ndërsa, deri më tani nuk kam shfaqur ndonjë problem me syt. Jo, nuk mbaj syse. Dëbora po shi. Për të në vërtetën shiu i Tiranës të lodh paksa. Jo paksa, po mund të them që të lodh shumë. Kështu që do them dëbor. Po dhe dëbor ta kesh të gjithë kohës, mendoj që dhe dëbor do ishte e lodhshme. Çfarë po të kështu? Të dyja janë nga Zoti, kështu që kushdo që të bjerë është shumë okay. A mund të gatuash? Atëherë, kjo është një pyetje, është pyetja e 15. Kjo është një pyetje që mua më është bërë shumë, sepse unë zakonisht them që nuk di të gatuaj, jo po unë se di si bëhet kjo ose kështu ashtu. Në fakt, nuk mendoj se ka ndonjë shkencë për të gatuar. Thjesht do durim, gjë të cilën unë nuk e kam. Domethënë, të rri një orë të gatuaj për të ngrënë 5 minuta. Edhe pastaj të lajenët. Edhe realisht nuk është se më ngjit shumë pjesa e gatimit, por jo se s'di të gatuaj. Don ato që i bëj shumë të mira. Ka raste që nuk dalin të mira, po besoj se kjo i ndodh që të gjithëve. Ngjyra e preferuar, ngjyra ime e preferuar është e zeza. E zeza, po ta kohë të fundit, të ditërish kam filluar të blej shumë rroba me ngjyra. Pasi duhet ishte pak jetë garderobës time. Dush apo vask? Për të thënë atë që është, mua më pëlqen shumë që më kur futem në dush nuk dua të dal më. Por nuk e di, ne vask nuk kemi këtu në fakt në shtëpi dhe nuk e di të them dush apo vask, po mendoj se dush. Qytet i madh apo i vogël? I madh, sepse ka më shumë mundësi. Okej, okay, është dhe pjesa e qetësisë, por tek qyteti i vogël, po mendoj se ajo qetësia më mjafton vetëm 2 ditë. Pas e dua zhurmë, I want problems. A je shoqe e mirë? As këtë nuk të them, këtë në fakt është një pyetje që do ta t'ja drejtojnë shoqeve të mia, po me aq sa e di unë veten, jam shoqe e mirë. Me ata që duhet të jem shoqe e mirë, me ata që s'duhet nuk jam. A ke kocka të thyra? Do më thëna ke thyra kra, këmbë, kështu gjërash. Jo, unë gjithmonë kam qenë një fëmijë i urtë. As nuk jam djegur. Okej, okay, jam djegur, por kam qenë shumë e vogël. As nuk kam rëshitur, do më thënë, jam rëshitur, mund të kem gërvishtur, po për të thyra, apo për të ngjitur majt pembe dhe të bie dhe të thyrë ndonjë gjë, jo, asnjëherë. Dhe shpresoj mos ta përjetoj, se më duket shumë. A mund të kërcesh? Po, mundem të kërcej. Denisi nuk di të kërcej, por do ta mësoj. A ju pëlqen kampingu? Për të të vërtetën, për të 100-ën herë, është një eksperiencë të cilën unë nuk e kam provuar, dhe më thënë nuk kam qëndruar ndo njëherë në kamp. Me gjithë se gjithmonë ka pëlqyra e ideja për të ikur diku në kamp. Sepse më pëlqen, për shembull natën, nëse është koha e kthjellët, të shoh yjet, nuk do ngopesha kur së pari, në më thënë qëllin, natën, është shumë e bukur. Por problemi im është që kam frikë nga këto kafshët të gjërat, në gjërë për një gjërë kështu, edhe prandaj nuk jam bërë mbarë për të ikur asë njëherë. A mundet të këndosh? Vetëm në toaletë. Jo, nuk mundem të këndoj. Besoj që në që se fillë e këndoj unë, do t'ishtë në gjama, dhe shte sigurt. Hot dog apo cheeseburger? Suflaqe. Ushim i shëndetshëm apo fast food? Normalisht do thoja ushim i shëndetshëm. Mirë po, të qenit në punë dhe të mos pas turit të shumë kohë, të bën që të hash fast food. Që edhe ushqimi i shëndetshëm, do doja të haja ushqim të shëndetshëm, po me të ndërin dhe pas fast food nuk është se më rrihet. Make-up apo pa make-up? Nuk më pëlqen që të lyem shumë në përditshmëri. Dhe do të thënë mundohem që të lyhem shumë pak. Ly vetëm vetullat, sepse nuk mundem të dal pa vetulla, edhe qerpikët. Asgjë tjetër. Sot jam lyer pak se normalisht për video. YouTube apo Instagram?
janë dy dashuri që janë shumë të lidhura me njëra tjetrën, sidomos për një YouTuber. Instagram kam pasur gjithmonë, ndërsa YouTube në prill bëj 2 vite që jam YouTubere. Wow. Do thoja YouTube sepse ke një hapësirë tënden ku ti del pa filtra dhe del ashtu si që je. Ndërsa në Instagram mundosh që ti jesh pak më e kujdesshme, foto, gjëra kështu, dhe unë jam pak e çrregullt si natyrë, kështu që të them YouTube. A je e çuditshme? Besoj që jam e çuditshme. Jam shumë e çuditshme. Njëherë kështu, njëherë ashtu. Pyetja e 29. Të duash apo të duan? Unë në fakt kam një përplasje në karakteri me këto të dyja. Sepse, unë mund t'i dua shumë njerëzit, realisht. Por nuk mundem ta shpreh. Jam një tip që nuk e di, nuk është se vi edhe të të përqafoj kështu krejt kot papritur. Nuk e bëj dot, mbase jam, nuk e di. Është gabim, e di, sepse kur e do ti kë kushdo qoftë ai, domethënë i fejuar, i shoqja apo nuk e di se çfarë, duhet t'ia tregosh dashurinë dhe sa më shumë mbështetje këto gjërat kështu, po unë nuk e kam. Edhe nuk është se pëlqej shumë që ta bëjnë të tjerë të kundë, domethënë që të vinë të më përqafojnë ose nuk e di se çka kështu. Por po ambientohem pak a shumë dhe po mundohem që ti dua dhe të më dua, domethënë ta shpreh dashurinë. Për të që të më duan, që të më duan, që të më duan. Këtë qef që ta të regojnë me sa drejtën, po këshu unë vetë. E ti që jam gabim. Por është një gjë që ndreqet, këshu unë do të ndreq. Tani erdi dhe pyetja e fundit, që është dhe pyetja e 30. Dhe me sakt nuk është një pyetje, por unë tani do të them tre emrat që unë kam përzjedhur që duhet ta bëjnë këtë video. Kisha menduar dy emrat të tjerë, po mizuri e dona ato. Po, hajde, dona s'ka gjë. Ta falë ty. Kështu që, po bëj tag Albina Sinaj, që e ka YouTube-in e saj kështu. Normalisht do bëja Fancy by Marina. Kështu Marina, kur ta shohësh vetë të taguar, mos të çudit se as nuk të kam pyetur a do e bësh, as edhe një gjë. Thjesht po të bëj tag dhe ta bësh. Dhe e treta është Vio. Vio është e re, kështu që besoj që duhet që ndjekësit ta njohin Vio. Kështu që këto 30 pyetje besoj se janë shumë të mira për të njohur një YouTuber të ri apo një person. Dhe këtu erdhi fundi i kësaj videoje. Shpresoj mos të kem lodhur kokën duke folur. Dhe shpresoj që ju të shtypni atë butonin e kuq që lexon subscribe, sepse më ndihmoni shumë që unë të sugjerojmë të sa më shumë njerëz të tjerë. Mos harroni gjithashtu të bëni edhe një like, sepse dhe kjo është në funksion të mirë të YouTube-it. Nuk paguhem me like edhe me këto gjëra të tjera, këtë ta keni të sigurt. Do t'ju lutesha shumë që nëse ju del ndonjë reklam, mos t'i bëni skip, po ta shikoni deri në fund. Dhe followoni Instagram Albana Visposhenas Vlogs. Dhe njëherë unë i përqafoj virtualisht edhe shihemi në video tjetër.